19 nëpërmjet vlerësimit të indikatorëve të monitorimit të kësaj situate, mbi bazën e të cilit japim edhe mendimet për përballjen e aktualitetit të saj. Për të pasur një pasqyrë të plotë të këtyre indikatorëve, do të doja tani t'ja kaloja fjalën profesoresh Ficos, drejtoreshës të Institutit të Shëndetit Publik. Atëherë, përshëndetje, pa diskutim që në të gjithë të proces kemi qenë të jetë të vëmendshëm për të monitoruar si shifrat ashtu edhe situatën aktuale. Unë do t'ju thosha disa gjëra në raport me situatën epidemiologjike, të cilat na kanë bërë ne të konsiderojmë fort edhe vendimet e komitetit sot. Mesatarja ditore e javës së 7 e rasteve të konfirmuara ka pësuar një rënje nga 1106 në 1024. Pozitiviteti i mostrës mbetet i qëndrueshëm, pra ajo çka ne themi, ajo çka është në totalin e personave të cilët testohen, sa prej tyre konfirmohen ose janë pozitiv. Incidenca dyjavore, edhe pse mbetemi në një transmetim komunitar të gjerë, si pas gjetjeve të ISHP-s, ka një tendencë ullja. Ajo që ne e quajmë case fatality rate, mbetet konstante tek 1.7, ajo që unë duat sjell në vëmendje dhe ka qenë edhe pjesë e një diskutimi të gjerë, sot ka qenë që moshat ka ndryshime dinamike. Ne kemi thënë që moshat 24-35, 45-54 kanë një shtim të numrit të rasteve, por nëse do duam ta vlerësojmë ndryshimin dinamik të përfshirjes së mostrave nga dita, nga dy javshi para rendës, sot nga mosha 15 deri 24 deri në 55-64 janë 79% e rasteve të testuara pozitiv. Qësësi, kjo ka një vlerë të jashtëzakonshme për të kuptuar që në fund të ditës prekja e këtyre moshave ka ndryshuar dhe mund të ndryshoj vetëm nëse ne do të jemi shumë të kujdesshëm me jo vetëm implementimin e masave të thjeshta, si që janë distancimi fizik, larja e duarve, higjena personale, respektimi rregullave të vendosura dhe të pranuara nga të gjithë për zbatimin e orareve, mësimit online, fluturimet e të tjera, por mendoj që kjo është një edhe apel për të qenë të qartë që ne nuk e kemi përfunduar këtë betejë. Unë do të thosha që përpos këtyre shifrave të cilat në një kuptim nga bëjmë ne të vijojmë të mbetemi të kujdesshëm në luftën kundër COVID-19, mund të themi që fillimi i vaksinimit me një total prej 9.110 të vaksinuarish, ku 8.443 për e tyre kanë marrë dozën e parë dhe 667 të tjerë kanë bërë dozën e dytë, është si për të gjithë botën fillimi i atij rrugëtimi për të parë dritën në fund të tunelit. Por kjo, në këtë moment, edhe pse po vazhdohet intensivisht, nuk mund të na vetë kënaq, por duhet të vijojmë pa diskutim me zbatimin e të gjithë masave. Dhe dua edhe një herë të apeloj tek qytetarët edhe si mjeke, që nëse keni shenja të COVID-19, ju lutem drejtohuni mjekut të familjes, nëse rasti është i rënd, ju lutem i drejtohuni tek 127 për çdo sqarim tjetër, 0800 20 20, mbetet numri i cili je përgjigje problematikave ose pyetjeve më të shumta që ju keni. Faleminderit.